you know, their heart's really in the game. They're trying with all their might to win that series, and deservedly so. ENT, meanwhile, we do come up and we do see a bit of a knockdown ENT, so we have a number of tech issues that, you know, really did affect their game. I think it was visible to see. Honoris, though, I think we're happy for the break to just stay cool, stay calm, and stay believing in themselves. So ENT's dejected, and I don't know, man, this is a hell of a result, honestly. I know it's just a qualifier, but Kato disappointing out in the play-ins. And now moving into this, the whole energy of this team just seems off, and something may well have to change. Yeah, I mean, sadly, it's looking like maybe a change on the horizon for ENT, because they're just not as competitive as they once were. They're not the side of old, right, who were able to, you know, go the full distance in Tier 1 tournaments. They're now losing to what is classed as Tier 2, Tier 3 sides. But that is all the credit to Honoris, because these guys never gave up for a second. Even on Vertigo, a map which ENT are historically very good on, it took them a distance, 16-13. There was never a moment where it looked like Honoris were out of that game, and hey, what a performance. But of course, if you are an Honoris fan, they'll be back on the stream in just a moment. We've got them taking on HEET, upper bracket semi. If I'm right in saying, winner locks themselves in towards Brazil. So it's a, you know, it's a pretty spicy affair. A lot on the line. Stick around. We've got plenty of Counter-Strike. One more series today, 2 tomorrow, another the next day as well. Me and Scriv will be here the whole time, so of course you can check us out at right there. For now though, we are going to say goodbye for a moment. We'll be back in a little bit of time, and we're going to be having Honoris take on HEET. For now though, we'll see you all in just 8 moments. Ich sitz auf meiner Fensterbank, die Nacht zieht vorbei. Ich blicke über den Tellerrand, trinke Sekt auf Eis. Ein Teufel und ein Engel tanzen auf dem Parkett. Vielleicht sind wir unsterblich, müssen nie wieder weg. Ich sitz auf meiner Fensterbank, die Nacht zieht vorbei. Ich blicke über den Tellerrand, trinke Sekt auf Eis. Ein Teufel und ein Engel tanzen auf dem Parkett. Vielleicht sind wir unsterblich, müssen nie wieder weg. Backpack, kippen und Drinks, die Fluss. Großstadt will, komm mir nicht weg. Kopf fragt, macht kein Lust. Ich war nicht auf meiner Party. Teufel kannst du schauen. Bevor du schlafen gehst, auf meiner Fensterbank, die Nacht zieht vorbei. Ich blicke über den Tellerrand, trinke Sekt auf Eis. Ein Teufel und ein Engel tanzen auf dem Parkett. Vielleicht sind wir unsterblich, müssen nie wieder weg. Ich sitz auf meiner Fensterbank, die Nacht zieht vorbei. Really making history. Absolutely phenomenal. And Ace is the champion of the Intel Extreme Masters World Final. Storm's still not quite done. He is going to take this fight, though. 3 seconds left.
I know, but where's my...
Seems like I can't get a ray from the hot sun. Always night and never day. Even when I wash the floor, the dust still comes. Keep on hunting for the bread. No matter how lost, need no light, no spark. I'm in line mode. With my eyes closed, I can see in the dark. I'm a quiet storm, far from
I mean, especially with the way this half started, Monty had their Yeah. E përshëndetje, rikthehemi tash ora 9:20, do më bura 10, alo, nuk o loja live, po na po presim, na shkoj jeta tu prit, po para se me fillu, falmderit shumë, Albano, për Prime, peshojmë bëneja ka bu pik Mirage, NC pik Vertigo dhe Ancient është Decider. Nuk e di çka ka bëhet me regjin e jeselit atje, po që duhet me anis loja sa ma shpejt në Gjell TV tabel peshet që është live. Kurse na jena bu qëll, jena njërsi të e prit lojen rafshë barabart që 1 orë. Besoj që shumë shpejt tash ka me anis mrena 2-3 minutave. Respekt të jashtëzakonshëm për bënen Devil Walk, po edhe për ekipën kundërshtare që si pas menimit Gjocit, këta du të mi thy në midis, nuk janë që shën konë ends, po ta shojmë që e ka ndërmend bëneja me bo. Rëni me ne, mos u largoni, shumë shpejt, do t'jemi live.
kësaj loje. bracket with Ents versus Bad News Eagles, and it's big. Për harën a kuft! Unfortunately, but we're hopefully going to have a very entertaining series ahead of us. We're kicking things off here on Mirage. Fillojmë live në mapën e parë Mirage. Ma pik nga BNE-a. Pra janë 3 mapa, Vertigo, Ancient edhe kjo në Mirage. Cërnagori joni dashur dhe Snapi me kokën e ti sikur një shnicël që eliminohet shumë shpejt nga sinopsi në one tap dhe pika e parë për BNE-n. Qështu ja kena nisonte me pikat para, po na du lidhnim, shpresojmë që ky best of trash me përfundu në mënyrën më të mirë për gjithë shqipat tona. Faleminderit edhe njerë që keni pos dorim me prit e me nejt me neve këtu në chat apo në channel që rafshe barabart një sahat. Respektet moja për ju. Son Pejës është main OVP-ja e ekipës kundërshtare Ents. Në line-up krejt 3, të kalumën me Dijen, Madenin, Snapin, po tash po e shojmë Son Pajusin në vend të Hadesit edhe Valde. Valde nuk besoj që ka më në nëzirë probleme kjo lejtar. Ta shojmë se qka do të nasjel loja deri në fund. Son Pejës tash më me një eliminim tek Flatro, por është sinopsi që gjenë këtë trejt sakt në ladder room tek Maden. Një situat e barabart. GX në anën e majtë Windows që po prend dështë një levizja, apo një kill që tash po sinopsi e realizon atë në BFs tek sniperisti Son Pajës e Snapi i vëmen shumë tek GX me këtë pritje që eliminon atë Dihan anën tjetër. Rigon për Dihan.
2-2. Ky aksion i shpejt. Por po e shojmë edhe snapin që është në full HP dhe pashtu me ne ke në dorë Rigon. Nuk e ka ndërmend të ndalet. Eliminim shumë i bukur i Rigon ata, por nuk e kanë infon për Valden. Vjen Valde pas gjysore këto. Ja shojmë një me një Valde. Ska me në nëzirë problemet loja sot dush. 1-2, një klash nga Valde. Besoj që ka një problem aty të kregjia i eselit diri sot ta ndreshin edhe X-Ray. Sepse nuk po arrim të shojmë lojtarët në përmjet murit. Për te i murit në fakt. Impressive clutch. I thought it all gone south once that quick kill came in on the bomb site to bring it into the 2-on-1, but just caught off guard initially and then një me një barazot kjo rezultat. Valde një klash shumë i rënd për ne 1-2. Jemi me roundin tjetër, Iko round prej anës sonë është vetëm Rigon me këtë e keqë, me një herë ekzekutohet në top mid dhe një nade me damage të mal nga Sampejës. E shojmë Spanjolin me këtë pik në window që vjen edhe ky trade i flatrës në drejtim për të. 4-3 kjo situatë, ta shojmë arrin të kalojnë në window aty lojtarët tanë. Madden me një push në short. Tashmë flatrët që tentojt bëj pik aty në short, por ka në rumendje flatrë është diha që kundër përgjigje tek flatrë dhe sinopse me double kill. Është i vetëm Gjex në connector. Eliminot edhe Gjex 2-1 për ekipën kundërshtare Ents. Kemi një kundërshtar me loj shumë agresive. Me loj jo elit kundër kësaj ekipe. Edhe pse ishte ekipa nga Polonia me legjendën veteranin Taz, ku arritën të imposhtin Ents. Po presim që të njëjtën gjë ta bëj edhe BN-ja. Tashmë me një one way Sampajos në window, Rigon që ka ngecur në ramp. është i blokuar me një smoke, kemi një setup prej 3 lojtarëve në afërsitë e sajtit, një në stairs shadow dhe ticket Madden, kurse dyshja tjetër Sampajos dhe Snapi në B-side. E po fluturojnë këto nejda. Valde në apex position prej shadow, Diha në flatron. Eliminimet të shpejta nga kundërshtarët Ents, tashmë Seneri në AFs, në rampe kemi edhe GX, ashtu sinopsi që prisim dështa një dim nga në Sinqës, nuk konte në utilities në duart e ti, Madden në GX. Shumë afer është edhe sinopsi, e kanë infon për Valden, eliminot Valden më në fund nga Seneri, vazhdon qaza, double kill, shumë i bukur nga Sener, Madden në të sinopsi me një trade, 50 sekundat të mbetura, Sinqja të e ka tashmë infon për Snapin, por është rëzik këtu, po e shojmë sinopsin e low HP. A do t'ja dalë Sinqja të zgjej, do një kill të pak në lëshot Sampejës. Eliminimi shpejt nga sinopsi, por vjen këtë trade i Snapit dhe pika e tret nga Ents. Një problem tjetër kemi që po dëgjon më shumë komentatorët se sa zëri i lojës. Po këto nuk janë nduar tona. Shpresojmë që jeni të kënaqur me chanelin e sellit edhe të gjocit po ashtu. Half by, nuk kemi qka tjetër. Vazhdojnë raundi i 5. Lëshot ekipa në Bjeps me 4 lojtarë dhe i vetëm Seneri në top mid. Sampajos tashmë me loj agresive që tenton të eliminoj njërë nga lojtarët tanë aty, por shpoton ishte GX, i cili pat fat në atë moment. Snapi nuk ndale tashmë në Rigon, double pick i Seneri dhe sinopsit në top mid behind boxes. E Diha që ka probleme këtu dhe është vetëm në 20 HP Diha. E Snapin e qetë rjeti live, respekte pa fund në Danimarkën e poshtme. Vazhdo qaza jonë me këtë P250 si me qenë me një tank. Huge damage tashmë edhe tek ovo po janë Sampajos. E situatë e barabart po vjen në këtë aksion. Në low HP e kemi sniperistin Sampajos. Rëzik aty për qazën, nuk duhet, apo ma falni, është Juanita, a i cili nuk duhet me lëviz fare sepse
rrezik me shkel në min pran kitchen. E Sampajës tashmë me tërheqje taktike nuk po e marr vesh. Nuk po e kuptoj çka po ndodh, është një save nga ana kundërshtarëve apo po e presin qasjen e snapit. Të cilët i fluturoj kabla me fiber. Në Danimarkën e poshtme e Sampajës tashmë me eliminim ndaj Sinopsit, pashtu edhe Dia shumë afër në jungle tek GX e Juanita i vetëm në atë pozicion që në fund dorëzohet edhe flatër këtu dhe ja jep një double kill Dias. Technical pause sa ma shpejt. Really working out, but that's fine. Intimidate him. Just give it the best you can. We do have a tech pause, unfortunately. Përshëndesim Snipin atje dhe të gjithë Gilanin që po na shikojnë në këto momente, po ashtu edhe Nehat Jusufin, pra baba i lidhjeve direkte sa i përket internetit, kompjuterave, serverave, po ashtu edhe TeamSpeakit. Nehat, respekte për ty pafund. You really want to be having them in either, right? When your opposition are on the half buy, they've got Deagles, they've got techs. They're running you down fast pace, you make the swing, and then you're still, and then you're dead. It's not ideal. So pra po e presim njërin nga lojtarët kundërshtar. Help me out with the Discord, and hopefully we'll get some idea of sort of the time period for this one. I suspect. Shpresojmë që me qenë problem veç me snapin e më rikëthy ma shpejt. S'kam problem edhe këta tjertë. Because I remember there was some complaints when they swapped servers, so I think we're going to be about right. Turner shumë I madh. The issue last time was apparently the five. Hes mungojnë as këto probleme teknike, në fakt. Është normale. It's a simple enough job of just getting it going on the other server again. Po tek kishim pas Hairo Lamakollin në këtë turnir. S'besoj që kish me pas ai kësi lloj problemi apo jo Nehat. E bardhi aty me një përshëndetje speciale për super duan NJ dhe Warning. So trust me, we'd much rather the game be going smooth, but you've got to make sure there's no issues. You don't want uneven ground for any of the teams due to server issues, so we've got to get this fixed and we will be back ASAP. Na përshëndetën edhe komentatorët, po pushojmë pak. Kena komentu komplet një best of trash që na shkoj loja shumë zhag. Kështu që e mushim ka një tas plastikës me ujë trogovës. Rikthehemi pas pak.
making them wish they were you. We've heard the most when it comes to this. Yeah, every shade of blue, but don't even care what they all say. They think we're out of control. Yeah, truth be told, we know it. It's just the way we live. We own it. All right, everyone, welcome back. We'll be out of this pause in just a moment. We are waiting on the GoTV to go ahead and catch up, but we may as well have a little bit of a chat while we're waiting. The pause has been long enough as we were waiting for things to be backed up and such. But I do believe B&E managed to take themselves that round there just before. Of course, there were some issues. Snappy timing out on short and such didn't really help, probably contributed to B&E managing to get that round win. But it is what it is. Ents at least have the money to come back in fighting. They have an op even on Sun Pius, so some positives definitely to be found in that regard, but things could quickly go south if they are to lose this round. Yeah, this is a very early swing in the context of the game. Sceneri opting for the Mac 10 is a brave call. Has the money. Could quite happily have gone for an AK-47. Expect to see something quick På det här skottet, utskott på det här. And a big swing early on initially. Ents looking very, very solid on the CT side. A little bit of misfortune. Shpresojmë me polsk si timeouta mos e na kanë lodh me not sodit. Do a lot of their best work. Aggression this time called in towards the Një play nga BNE-ja me 2 lojtarë në BX, 3 të tjerë në IRM dhe Dia që e ka vendosur bashkë me Madden të bëjë një double push. Në anën tjetër edhe Snapi që po krijon problema aty për Senerin. Në anën tjetër Flatro me Rigon që kanë arritë të futën në side dhe po vjen kjo eliminim shumë i shpejt në Madden nga Rigon. Control full për ekipën son. E tashmë Gjex është shumë afër me këtë info. Edhe shpresojmë të gjejë ndonjë eliminim, por është Dia me kundërpërgjigje të shpejt. 3-3 situata është po dhe njëri nga lojtarët tonë, por është Flatro, ai cili ka arritë të gjejë këtë AWP. Shpresojmë që të shpotoj Flatro sepse është në lloj shtëpi dhe një wallbang shumë i lehtë. Mund ta shoj poshtë vllahun ton. Por siç po shihet dhe siç po duket full save nga Ents. Edhe gjithçka po parazohet. 3-3, një round shumë i mirë nga BNE-ja, shpotojnë këtu ekipa. E pomsi se ishte full control. Në anën tjetër edhe Ents me atë kill të Dias në sinopsin e po ashtu ai damage prej snapit. Pra triple push me një lojtar në bjeps, 2 të tjerë në under, por që kundërpërgjigja nuk mungoj edhe në anën tjetër. Lojtarët tanë Rigon dhe Flatro që shumë shpejt arritën të koordinon dhe ta gjejnë atë hapësirën e kontrollës për në side. Vazhdoj me raundin e 7. 3 fora nga ana kundërshtarëve dhe 2 Desert Eagle. Ka vendosur të shkoj me një half buy ekipa Ents. Tashmë me 4 lojtarë në side, por po e shohim Dia që po rikthehet në kitchen. Yeah, shoves them quite nicely into the one-shot headshot with the rifles as well. Tjetër Bad News Eagles, 3 lojtarë në mid me Flatro në under window. Nështë do të kemi ndonjë boost window, apo nuk është ajo strategji që jemi mësuar me pa nga djemt, që vazhdojnë me atë window boost për Rigonin apo Sinopsin. E tash Rigon ka vendosur futët në short ku lojtari i bës është Snapi me një timing këto Rigon. E nuk ka ndonjë eliminim në drejtim të Snapit, shpoton aty kundërshtari jonë 37 HP, eliminohet Rigon, 5-4 kjo situatë, 50 sekonda të mbetura, një lojtar tjetër është Madden ai cili po ndodhet në stairs position, e do tjetër rrezik i madh për Flatron. E lojtari tjetër në A-side në shadow. Seneri ka rrit një vrasje ndaj tij e Sinopsi që po afrohet tashmë po ashtu në connector. Double kill i Senerit. Sun Pius në ticket. Gjex me një eliminim të shpejt këtu tek Snapi, por nuk arrin të mbjetoj edhe Seneri është bërë drop të 4 nga Sun Pius prej ticket position e kjo na sjelli probleme të mëdha dhe po e shohim pikën e 4 shumë shpejt nga ekipa kundërshtare Ents e Gjex. Nuk ka asgjë tjetër vetë se ta kompletoj këtë save të AWP-s. Ishte pra një default round me 2 lojtarë në AB.
E tretë të tjerë në mid me flatrën që erdhi dal nga dal në under position e pastaj u eliminua prej Madden në afërsi të konektorit stairs. Përfundon raundi 7. Vazhdojmë raundin tjetër, full buy, Bad News Eagles. Edhe me këtë ovo po të Gencit. Ja, Molotov aty në window nga Madden. Nuk mungon as Molotov i Gencit tashmë të blokoj këtë. Pamje për Dian. Mos ta lejoj që të bëj pik në window. E vazhdon GX dal nga dal në Delpan. Duke bërë hold edhe shortin, por po e shohim 4 lojtarë në afërsitë e sajtit. Dian në window, 3 të tjerë me pozicione e në pritje për do një ekzekutim nga bëneja në e-sajt. Rigon që është futur i vetëm në connector. GX me njëri smoke në window. Në IEM kemi scenerin e dyshja tjetër Sinops dhe flatro në Bjeps. Po vazhdon kjo aksion i Bad News Eagles. Në pritje për ta gjindet Snapi. Është në rocket position apo në afërsi. Në car position në fakt këto Snapi. Presim me Gencin një lo e qeta aty, por në fund e gjenkat. Headshot në Madden në Snapi, që vjen me këtë trejt e Sinopsi, Dia në ndi për të GX tashmë me këtë vision prej short position, një dink në drejtim të Gencit nga Dia, po ashtu edhe për të një damage nga flatro që fluturon edhe Dia, por nuk mungon as Snapi me këtë pik në low HP shpëton Danezi. GX me një tentim për në ladder room, rrezik i matur këtu për Gencin. Sampajos që eliminon nga GX. 2-1 situata vazhdon aty, Gencin e sajt, e në connector tashpo e ka gjetë këtë kill Snapi, 15 sekonda GX kundër Snapit, nuk ka edhe shumë ko Genci, blokon jungle mat Molotov, e ka vendos Danezi joni dashur Snapi me këtë push në stilin budalski, edhe pse ishte i blokuar në Molotov, e gjeti atë rrugdalje dhe eliminoj Gencin ton të dashur, pika e 5 për Ents. He's come back in swinging here, and that's exactly what they needed. That was so unfortunate for GXX, though. I thought the molly went in, but I think it bounced and went into the corner instead. It left just a tiny gap for him to get out. I mean, I thought the e menduar nga Genci që kundërshtari po afroi prej kitchen në jungle apo në city, në fakt Snapi vazhdoi me një pik në deep short, që arriti edhe eliminimin e scenerit shumë shpejt, e në fund edhe atë clutch. Sampajos tashmë në pritje për djem, nonën tjetër Rigon, e fluturon kokën e kundërshtarit Madden. Në 32 HP është tashmë Rigon, një full swing pick aty nga Rigon dhe nonën tjetër flatro me këtë push në window, eliminohet me Inavo po e ekipës kundërshtare, Dia në pritje për djem, Valde në eliminim të flatrës të jungle, gjithçka e barabart. E tashmë me 2 lojtarë, për në ja këtu në under window që Rigon nuk dalet e gjenë edhe killën e dytë. Valde në side, Snapi në kitchen, po afrohet, dal nga dal prapa GX. E do të kemi ndoshta të lashe të mëdha për Gencin, po eliminot GX. 50 sekonda në këtë aksion, Sinops në 20 e shpisha. Po vazhdon rruga për në B-side. Snapi 11 kila, 40 vjet, 3 fëmijë shpejt, 2 gra. Nuk ndalet Danezi, edhe në eliminim të Rigonit, pika e 6 për Ents team. Një loj shumë e qëdishme, një loj me full vetë besim, agresivitet të pandalur. Snapi a gjeli i ekipës kundërshtare. Po e shojmë edhe një tactical pause, duket që është për ekipën tonë. Yeah, I did notice that unfortunately as well. So that's why I was kind of chilling for a moment. Po e presim se çka do të na sjellë edhe They Will Walk. Let me double check. Këtu në këtë Mirage kundër Ents. I'm gonna type. Oh, never mind, admin's typing. Server issues again. Yeah, similar problems. Snappy's complaining of the same things. Apo jo është një problem. Yeah, I mean, this probably means we'll have to send it back again. Nga Snapi. Is it going to be another server technical pause or change or whatever, and if it is we will probleme teknike aty me serverin e ESL-it.
Just keep the children occupied. Yeah, dad's gone out to work. Or se and shpresojmë we'll keep the kids nice and djemt occupied. I'll be back. me zhet Yeah, vetën sure we will. kundër It's been a kësaj good game so ekipe far, to be fair. As you në said, mapën very më të scrappy, mirë very që e back and kemi. forth. Both teams really fighting for every inch of control. It's sort of what you expect from the Ndoshta trademark edhe B&E. Obviously, some big tjetë changes in the mundësia të organisation. krijojnë atë Sickle lojën e going tyre out, që Devil Walk jemi coming mësuar in me as pa the edhe new më herët coach, nga but BNE-ja. still very much playing to that trademark style of hyper Një kohë e aggression, gjatë. very forward plays, just looking to really push the issue at Se jemi every përballë me opportunity they ekipën get. You see it from kundërshtare GXX ENC. on the AWP, you see it from Juan Herën e Flatro, fundit Synopsy, patëm një really just disfat kundër charging in tyre. on as many angles as possible, and ENC play a much more Ishim në not Ancient, static game kurse style, mapa but a much more tjetër s'po më conserved kujtohet game style. Madden momentalisht. really brings a lot of the aggression to this lineup. You saw it when he was added, and so you get this lovely yin and yang effect almost of this hyper aggressive team playing against this very structured and controlled team that produces rounds like the ones we've been seeing so far, where ENT playing some really nice counter strategies, pushing through underpass, picking off 1-2 players, and the response from B&E is just to charge out somewhere and take advantage of the fact they know there's 2 players on the other side of the map. It's that one round in specifically is really interesting because it's the one where they both have rifles. 2 ENT players go underpass. They should catch the ultimate free timing there. Should be 2 kills outside B. You rotate back into A. 80% of teams won't have hit A by the time you get there because they'll still be setting up, and then you've got the perfect defense to deal with that. But instead, Juan Flatro charges out because he trusts his instincts and he trusts his individual aim to make the difference, flings a couple kills out of absolutely nowhere, and the round suddenly is in disarray because ENT, as a consequence of that tactical play into the apartments, have got a very sparsely occupied A site, and suddenly the A site is attered, and things start to go wrong very rapidly. But that's about as much analysis as I can do on what 9 rounds of gameplay we've had. Yeah. I'm back, by the way. Unfortunately, I didn't get the milk, and by didn't get the milk, I mean the admin said we're not sure how long of a break it's going to be. So I think we might just have to send it over to a pause in a moment if we don't hear anything, because I'm not too sure how the issues would resolve themselves either. It likely does have to be the server swap again. Surely will be, right? Yeah. It's gonna. There's something going on, and it doesn't. It's obviously incredibly frustrating for everyone, for you guys watching at home, because you don't get to watch a lovely game of CS. You get 3 rounds, and then everything goes peaked on. Përsëri problemi because we've been at it all day now. I njëjtë teknik sikur se më herët na duhet me They prit. just want to play a good game of CS against good opponents. These lot are very friendly with each other, Devil Walker, Madden, and amongst others. So they were having a lovely time before the game started, messing about, having some fun with auto shotguns, Glocks against scoped AWPs. I think I saw them playing at one point. You had to double scope an AWP and try and face a Glock. So everyone's frustrated, but like you said, this one's going to be another long one. So how about we chuck it to a break, and as soon as we've got something more, we'll get somewhere. Yeah, I'm getting deja vu with the amount of times we've had to do that, unfortunately, but we will be back as soon as things are ready to get going. And again, apologies, it's the nature of online CS sometimes. Mërgim Kingi, falenderit shumë për këta 5 suba. Ju kërkoj falje, duhet me prit probleme teknike. Siç po shi dhe siç po duket me snapin, ka problem aty serveri. Shumë shpejt besoj do të rikthehemi, jemi live.
Alright, everyone, we are back finally. There was issues. I think they've been resolved. Honestly, I'm not 100% sure, but we're in the game anyway. That's the main thing. We finally have some action going on our screens after another prolonged pause. Rikthehemi. 6-3 Ka and probleme. sitting with a still relatively comfy lead, but we'll see how long that can remain. Gjermania me On servera. the brink of destruction. Erigan tashmë ka rritë futet në bench, por Valde nuk mungon as përgjigja. Apo kundër përgjigja themi kundërshtarëve. Valde në double kill, Madden në flatron. And it's just a bit of a disjointed push in general from B&E here. Snopsi ka rritë futet në both side, por Snopi nuk ndalet. Eliminon Snopsin. E Valde deri në triple kill. Relatively clean Triple rounds kill there. nga Valde. And starting to find their feet again, struggling a little bit with the extended pauses there on the end side of things. I think both teams finding it Nësatare tek ekipa jon përveç një hold by. Now a great opportunity to start building something, as once again B&E Mendoj are se going do to be të down ishte to një this ide e mirë të vazhdojnë më shumë. Eagles, couple of techs. 7 me 3 rezultati për ekipën kundërshtare. Lëshon djemt me 2 veta në bjeps, 3 të tjerë në ERM. Snopsi një play shumë i shpejt për në B-side, por Snopi arrin të ndaloj ata. Në anën tjetër Flatro që po futet në Tetris, prap ati janë Rigon dhe Gjex. Seneri po afro dal nga dal edhe në under Diha tashmë në eliminim për Flatron. Rigon në Watep Gjex aty në anën tjetër. Gjex në double kill. One tipa të sakt nga Rigon dhe Gjex. Snopi që po afrotu në jungle, Seneri rëshet pa këtu dora e qazës, por në fund e gjenë edhe eliminimin e Madden dhe Rigon në Snopin me këtë double kill pas Gilcit. E pa pritur kjo nga ekipa jon. Me vetëm co Desert Eagle aty arrin të abin lojnë në fund. Ta zhenjë edhe pikën e 4 Bad News Eagles. Tash po e shojmë ava për në Gjencit që po vrapon në drejtim për në BEPS. Nështë do të apresë edhe kundërshtarin Snopi, sepse peshin i shikues të ndëruar nuk po ndalet. Lejtari i bësh pra Snopi a gjeli Ents. Në çdo round është full agresiv. Ai Molotov e detyron Gencin të kthehet prapa. Rigon tashmë në catwalk me një M4 në duart e tij. Kemi 3 lojtarë në mid, një në BEPS që është Sinopsi dhe në ARM Seneri. Mid control nga ana jon. E në anën tjetër kundërshtarët me loj pasive default 2 në B-side, 3 në A. Done a good job of splitting the CT defense as well. You can see them shojmë Flatron inside of their respective sides. brenda në connector. A little bit harder for the rifles to rotate. Nështë do të vazhdoj me play në njëjtë, sigur se më erat në fejt të smogut Flatro. I'm just trying to get any kind of information about what's going on. Ents aware that they're flying Pak sa të bëj pik aty në Robs. Apo me shkel në min prej Gencit. And Madden on the M4 to really lock this one out and buy enough time for their teammates to make that rotation over from B. Snappy has just started to think about doing with 30 seconds left. Treshja tjetër në connector, pra do të kemi në loj A-split nga ekipa jon që po futën dal nga dal në bench. Flatro në pozicion të parë. Lëshot një Molotov aty. E në sandwich nuk ka info për Sampajos e Valden po ashtu në ramp. Rigon në Snopin, Valde ende gjall. Madden në Flatron, 3 me 2 situata aparent. GX ka rritë futët në jungle, po e kërkon lejtarin e sandwichit. E presion tashmë dhe nga Diha në deep short. GX i vetëm në jungle, humbët edhe kjo round shikues të ndëruar. Pika e 8 dhe vdekje pas kohës në Gencin. Well then, I was wondering if we were going to have loads of back and forth rounds after the break like we did before. U munduan me një A-split round, por që kjo nuk u lejua nga Madden. E ato playat në sandwich nga Sampajos dhe Valde. This time are the ones who are left with a slightly weaker buy than they'd want, but even then, I mean, they have a Galil on Seneri and Valde, they're stuck with an MP9 on Ents, so firepower wise. E tashmë një round tjetër me 3 lojtarë në A-side dhe
Ma falin e i ramp, e dy të tjerë në mid, ku janë Flatro dhe Seneri. Sampajos nuk ndalet, lojë agresive nga ana e tij. Ka vendosur të rrishet prapa. Rris smoke në window nga Flatro. E shohim edhe rotacionin edhe një kill nga Sampajos tek Rigon. Rotacioni shpejt nga Snapi. Por që po vjen një call. Shka në kontrolën e bashkëtarëve të tij në sajt. Një kontakt për Senerin. I gatshëm kundërshtar Jon Dia në pritje në afërsitë të jungle. E shohim se çka do të na sjell ky aksion. Dia në Senerin. Dia nuk ndalet edhe në Flatron. Valde në balkoni aty të jepsit. Randi shpejt. Nga Ents, pika 9 për ta. 9-4. Mos të harroj ma pik nga ana jon Mirage. E ma pa 2 do tjetë vertigo prej ekipës kundërshtare. E nëse mbërrim në mapën e tretë është Ancient Decider. Nuk ndalën këto ekipa Ents. Tashma në short, jump aty Snapi. Ashtu edhe Sampajos në pritje në mid. Një swing nga Seneri. Por që Snapi nuk e ka ndërmend të ndalet deri në fund e gjen edhe killin nga Genci. Më falni në Gencin. Senerin tashmë double kill nga Snapi. Sampajos tek Sinopsi blokohet B-side nga Madden dhe Sampajos. Rigon me një one tap. Vazhdon Rigon të kërkojë edhe killin tjetër. A do të arrit asgjë atë apo jo është Valde. I cili i mshoj vull këti raundi. Erdhëm edhe në raundin e fundit. Në këtë half time, full buy ekipa jon. Loj shumë agresive prej Ents. Si me qenë përgut. Sidomos a i gjilli të Snapi. Dia tashmë me një kontakt në right side window. E kanë gjetë vendodhen e ti djem. Nade, huge damage në Flatron dhe Rigon. Dy lojtarët tonë në loj shpi. Ashtë ndëgjuar Rigon nga Dia apo jo. Nuk ka info për Rigonin, po shka Rigon drejtë në B-side. Ku në pritje gjindet Snapi në balcony position. Nuk ka rrit ashe, po vazhdojnë me një push dërsta në bjep Snapi aty. Rigon në kitchen. Po vjen me një call besoj për ekipën. Dëgjohet edhe ai kërcimi Snapit, edhe ky tjetri. Rigon me vetëm një kill. Ishte një miss shot për atë one tap. Dia në trejtë më njershëm tek Rigon. Gjekse Sinops me hapje të lojës. 3-2 kjo situat. Bot clear edhe B-side. E tashmë po retake është Valde dhe Madden. Po në gjitemi me Madden këtu në catwalk. Drejtë në short. E tashmë shkelen minë edhe Valde nga GX. Por shëndetet edhe Madden 10-5. Jo një half i mirë. Shikues të ndëruar. Shka na kam bet. Etëm koordinime më të mira nga ana ekipës sonë në City Side. Ashta me një loj më pasive, sepse po e shohim Ents vetëm agresiv. Match pause. Shpresojmë mos tjetë technical problem. I mean, at most it's 2 or 3 minutes. We've been on break enough. We'll just sit through it even if it is. We'll be the liaison, right? You can be the admin liaison, I'll be the player liaison, and between us we'll work out how much of a break we're going to get. Yeah, I can't look at the chat, can't bring the console up on thing, of course, and you just weren't added to the right Discord channel. Siç po shihet dhe siç po duket. Life's tough, but you make do with what you've got. Rotseja për sistemit. So far this series, 10-5 up, and don't forget, Bad News Eagles map pick as well, so headed to Rotseja për sistemit. Don't play
a massive amount of, to say the very least. So I think Ju Ents will be salut, feeling me confident that they qenë can take it ma there qet with a 1-0, that they will be on their se way to ko ka victory. shkru sot me prit, Just looking at the ndoshta stats between both of deri these pas rosters. mesnatës. Admittedly, statistically, Ents are very CT-sided on Mirage, so maybe we'll see something coming from that direction. To go back to Vertigo for a moment, though, although it's not a map BNE play very much, they honestly have decent results in the 2 games that they did play. First of all, the game that they lost there in the opening stages of this qualifier to HEET, they actually managed to pick up a victory in that one, 16-9, and then kind of got stomped out the rest of the series. So clearly it's a map that they are capable of playing. I'm not sure how fantastic it is for HEET, in fairness, and then they lost in overtime to 1 win. So they don't play it a lot, but clearly they can put up a fight, and if they can manage to turn things around a little bit here and at least make this a competitive map, I wouldn't completely count them out, but still, you don't want to be losing your own map choice here in the beginning. Certainly would make life a lot more difficult. Looks like we're not getting going as quickly as I was perhaps hoping for. I was wishing it into existence, not to be. Got to do it that way sometimes and just hope for the best. Just got to keep your fingers crossed. Wolfie being the optimist. Never seen that before. I think it's been such a long day that my head has gone full circle. I've gone through all the stages of grief and now I'm back at denial. Interestingly, Snappy has bought a smoke, a flash, and a HE to a pistol round, which is not what you would call a standard buy, but there we go. The pause has been cancelled and we will be getting into the second half, so we will get a chance to see where he wants to use that HE. I tried to woo, but it was at like too high and nothing came out. It was like a really low. I tried to go woo, but it just nothing happened. Erik themi përsëri That's my voice giving up after a long day. I started sitting around being quiet. në pjesën e dytë në Mirage. That's what I hate on my 2 lojtarë në Isajn nga ekipa jon 3 të tjerë me lojë agresive në drejtim të shortit. Makes sense with the amount of utility Snappy bought up. Kemi Senirin ai cili po qëndron në backside, por do të ekzekutohet. Ato e sajti për ekipës kundërshtare vazhdojnë për në City. 2 nga lojtarët e Ents apo janë 3, më falni Madden, Sampajos dhe Diha. Po presin në City dhe Rob's position. Njëri në sandwich është Snappy dhe njëri nga ta Valde në AEPS. A do të realizohet ky retake apo jo? Ta shohim deri në fund. Në lojë të qetë ekipa kundërshtare vazhdon ky kontakt. Rigon eliminim Synopsi në Dihan. Snappy në double kill. GX në të Valde në AEPS. E tashmë Sampajos në Synopsin dhe Valde double kill tjetër në flatrën dhe GX 11 me 5. Por Ents fitohet raundi I parë në T-Sign nga ana e tyre. It works out beautifully for Ents. They've got their 11th round full eco to follow from BNE, and already they're running out of opportunities here on map 1 to have impact. Yeah, it's definitely starting to slip away from them a little bit. Ishim qenë pa isur me ndonjë smoke apo molly që të bllokohet edhe lojtari në EPS. Lost the rounds afterwards on the first half as well, so things haven't been going too well for them in the early stages. 3 lojtarë në window, pra është një stack në A apo jo, rikthehet Synopsi prapa në kitchen. Të bëj hold edhe BEPS-ën. 2 lojtarë janë në BEPS, Diha dhe Snappy. Në top mid Madden, e 2 të tjerë Freeze në ramp e në Palace. On defense, you want a bit more to work with. A few kills here, at least maybe to add a couple of smokes to the buy would help out. Vazhdon Diha me një smoke në drejtim. A little bit of util out. Mid control to be contested. Connectorit. Have seen these rounds get a little squirrely before. Have to imagine that this one should be Rigon tashmë me kët Rigon trying to make it headshot në Snappin. An opening pick around the edges of the fading smoke. Madden që po afro dal nga dal në afërsi të Rigonit edhe Diha ka rritë eliminoi Senerin Madden Rigon. Flatro në saj që eliminon nga Valde GX me një trade. E shohim Synopsi a do të arrijë në këtë timing të gjejë një kill. Tentim nga Sinqa që pa ndonjë rezultat dhe 12 me 5 për ekipën kundërshtare. Të gatshëm për një full buy. Po shohim edhe apo në Genset. And this is where we need to see BNE really start to fight their way back into this map. If they want to get something done, it has to start soon. And by soon, you mean right now. back in now? Yeah.
Well, let's say feckin', right? Deri më tash, më shumë të killa apo vrasje, me shojmë tek Snapi, a gjeli i Ents, As I said, somewhat limited utility. e It's actually a tek little bit ekipa better jonë than është the Rigon. defense. Rigon at least pretty much sitting with the full set of Fjatro utility. në connector, Well, it's still a Seniri në i sajt, well, one Galil kept in play and very është i little vetëm utility qaza, against, surprisingly, utën as edhe well. ekipa kundërshtare me loj për Pallas. Smokes down on jungle and E connector. gjenë eliminimin e Senere Gjex me një kundërpërgjigje nga City Position, e po ashtu edhe Flatro me një spray në drejtim tek Snapi, që e gjenë një kill shumë mirë këtu Flatro, por nuk ka info për Dihan, i cili ishte imbuluar në Ninja Position. Diha vazhdon, Diha me një tentim tjetër, dhe Rigon me Gjex të vëmendshëm. Synops në ndim për ta, pika e por dhe City Side apo pika e 6 në përgjithësi. Looked like for a moment Ents were going to walk their way into the A side, but as you said, Një retake i bukur nga ekipa jonë. Couple of players not where they were thinking they would be, catches a couple of nice timings. Nuk pa ndonjë info Senere aty prej A-Sat, që ti ndëgjoj edhe kundërshtarët duke u futur në Pallas. Seeing them take full advantage of it there as now Ents on the force buy have managed to just about scrape this one together. E një force buy prej ekipës kundërshtare Ents. Really a back of the sofa, how many pennies can you find kind of buy? Sampajos në top mid, dyshja tjetër, Madden dhe Snapi në under. Të tentojnë për një window boost, në pritje për ta Flatro, në afërsi të konektorit e pashtu Gjex më AVP tashmë inside window. So might get caught with the smoke in hand. One Flatro being rushed down, forced back in. Madden me një dy luftim. Well, at this point has already given up his life. Player back into CT spot, second actually in jungle. Flatro por Gjex e gjenja kill për të smokut. Senere një nade i sakt nga qaza prej tiketës. Vazhdon Senere të mbaj e sajtin. Senere aty me një tentim, është Snapi që realizon një double kill. Eliminim nga Gjex tjetër tek Diha. Tentim tjetër për në stairs. Tek Snapi nga Genci, por që nuk arrin atë kill. 40 sekunda për Snapin, po e shojmë edhe një rotacion të Synopsit që po vjen në ramp. Nuk ka info si po shihet Snapi për Sinqen. Nuk besoj që do ta pres këtë push nga Synopsi Snapi. Shumë shpejt do shojmë pika në 7 këto çfarë play bukur nga Synopsi. 12 me 7. Pika e 2 dal nga dal. Nështë do të kemi një rikthim nga ekipa jonë deri në fund. Full Iko tashmë Ents team. A shojmë se ku po drejtohet. Snapi me ekipën e ti. Vazhdojnë me një rush por në B-side. Apo jo është një lojtar që po e bën atë pritje në mid. Sampajos. E 4 shat tjetër. Nështë ato vendosur të shkojnë deri në fund. Nate, damage i madh tek kundërshtari jon Snapi. Gjex në pritje prej short position e në backside Synopsi. Rigon në Sampajos të top mid. Gjex në Snapin. Synopsi që po bën një solo pick këtu. Tim nga Gjex të gjenjë eliminim dhe bën atë Genci. Double kill, valde me një kundër përgjigje, por Synops dhe Rigon të vendosur në timing të duar. Eliminime të shpejta pika 8 Bad News Eagles. Nësojmë të vazhdojmë kështu deri në fund. Seneri ti duhet një loj më pasive në i sajt. Po e shojmë Ents kur po lëshon. Po e bën një loj shumë të shpejt për në drejtim të Senerit. E Flatro më i fokusuar në connector. Së bashku me Gencin i cili po bën rotacionet të shpeshta prej window në kitchen. Pra
Po ndodhe njëjta gjë. Sikur se më herët në drejtim për në side janë ekipa kundërshtare. GX po shkon në kitchen, nuk ka ndim për Senerin. Shozaj vetëm me një jump në tiket, Flatro inside connector. E kanë info për Chazën, vazhdon ekipa kundërshtare në lojë shumë të shpejt për në side. A do të mbohet Seneri apo jo? Madhen tash më shumë afër Flatros, rrezik këtu për Flatrën do t'jetë. Në pozicion jo të mirë, Sinopsi me këtë fluturim. Sikur një raket, baba si që eliminimi shpejt tek Valde. Kemi full info edhe për Sinopsin. Snapi që nuk e lejon më shumë. E tashmë madhen me këtë tek Flatro. Flatro të diha. 3-2 situata për Bad News Eagles. Seneri me një pik aty. Kërkon këtë kill në apex position, nuk e gjen atë. Vazhdon kjo luftë ashpër. Rigon në ndim për Chazën. Eliminimi shpejt i madhen në double kill tek Sener dhe Rigon. Përfundon gjithçka. Pika e 13 për Ents. Nice try. Yeah, it took them quite a while. Kjo është pra ajo që ja përmenda dhe më herët I duhet më shumë dim Senerit se rrezik I madh po ndodh në A-side prej anës së kundërshtarëve me lojën e tyre të shpejt. Në vetëm kontakt mode po futën. Rigon me këtë kërcim në short. Ka full control të midit, pra pa ti shëndron edhe Flatrën në window. E kemi në afërsi të konektorit edhe GX me EVP, në A-side Shaza jon I vetmuar. 3 lejtar në top mid, 2 të tjerë në bjeps, vazhdojnë me në rambus, është snapja I cili ekzekutohet, Rigon në Madden. 5-3 kjo situatë në favor tonin, loje shpejt në bjeps, diha tek Rigon, GX në pritje për ta me Sinopsin, Valde me këtë rejt, GX në anën tjetër, po afrot edhe Flatrën në right side, back side, I vetëm Sampajus. O kërkon një one way smoke, nuk ka vision për ta. Ka ngecur në bjeps aty Spanjoli Sampajus. Estamuloka pa piket e pasa contigo. A do të vazhdoj me një save. Nuk ka zgjidhje tjetër këtu kundërshtari Sampajus. Eliminot në fund edhe Main overpoja Ents, GX I sakt në të pika 9 për Bad News Eagles. 21 killa për Ginsin. Deri tash superior GX. Vazhdojnë e iko round Ents team. Vetëm 2 Desert Eagle nga në atyre, një full swing aty nga Madden shpoton me një plagosje prej Ginsit. E nuk ndale tashmë Madden dhe bashkëtari I tij që po e bën këtë play për info, Flatro I sakt në këtë eliminim. Përsëri për në B-side. Mblidhen këtu Ents team. Sinopsi në mbajtje të midit, është njëri nga kundërshtarët, eliminohet shumë shpejt Sampajus, Valde me një one tap tek Rigon, Sinopsi në deep short position, I vetëm Sinopsi, tash më vjen edhe ndihma e Ginsit, tash shohim këtë aksion, Sinopsi që nuk dalet, e tenton me një eliminim tek bomba. Në fund e gjen ato për nuk mungon as Trady Diaz, GX në të, tashmë në bench është Valde, eliminim apo jo shpoton Seneri. I sakt baba Shazim, pika 10 me një diffuse të Flatros. T-side perhaps not statistically the strongest thing in the world, BNE are pushing it hard at the moment. They're constantly keeping the pressure on, not really giving Ents the room to breathe, and it's working. Një retake I lit. Jo shumë vështirë kjo nga ana jon. Ishin në iko. Mungesa apo pika e dobët që po na ndodh është vetëm në A-side sepse
is still in a very dangerous position, so a single round for Ents could be enough to Është Seneri vetëm që po qëndron në shumicën e raundeve. E, tash po vjen një pik i Jax në stairs. Kemi një default play siç po shihet këtu nga ekipa kundërshtare. They were hoping that there be no one there to block it this time around, since that's happened quite a few times already. And the CTs have decided to pull this back into a very heavy B stack on the Flatro në afërsi të konektori, kurse Jax në kitchen nuk ka ndonjë rrezik sa i përket B-side-it. Në minimap po shihet ekipa kundërshtare që po rikthehen prapa në A ramp. Still plenty of utility with a minute left on the clock to execute back in if they want. I think that will be the call here. Refresh of all the util in towards mid will get Snappy out. Adam there to support. 3 to head their way out of the ramp, but here's the counter aggression now coming in from the CT side, pushing up short. Flatro I vetëm në konektor. Më kërkohet ajo vrasje e Flatros. Dy nga lojtarët Madden dhe Snappy të Ents tashmë me këtë window boost. A do të arrit të bëj pik Flatro? Jo, ka ngecur në konektor. Shihet apo ndëgjohet aty sinopsin nga Madden. Flatro I sakt në Snappin. Ka fokusin për Madden që ka rritë të futët në window Flatro në double kill. Një lojë e bukur e Flatros, 20 sekonda të mbitura, Flatro në triple kill. Flatro jo në quad kill, dia në trejt për të dhe Jax në përbyllet e roundit. Ishte Flatro I cili në stilin Gjakizuki. Quad kill nga Flatro prej konektorit. Është I rrezikshëm në atë pozicion, shikues të nderuar. E shqyr për ekipën kundërshtare që sulçu me të pestit në A-ramp. Vazhdon Flatro përsëri këtu në konektor. Ofërti Shaza e lëshon komplet e sajtin, po e bën një loj nga stairs. Ekipa Ents tashmë me këtë loj të shpejt në drejtim për ta. Seneri në Madden. Lëshot një molotov. Kemi apo të përfitojnë pak sa ko këtu. Është afruar edhe Sampajos me një kërcim në stairs e që riktheje tashmë prapa në sandwich. Flatro po e kërkon atë fnatic plant. Ta zgjej eliminimin ndaj tij. Sampajos I ka hup rruga në bord këtu. Rrezik I madh Jax. Nuk arrin ta zgjej këtë eliminim. Snapi Sampajos në double kill. Në sandwich është I-info. Synops në ramp. 11 HP për Sichen. E kjo është e pamundur se nuk ka info për Valden dhe pika 14 për Ents. E pa besueshme. Mi vet, do më thonë edhe ekipën Ents se çka u bua shyshën I nuk din, nuk ka shpjegim për këtë round. So one round went wrong and suddenly you're looking at mostly pistols. Ndodhen edhe këto. With the sole rifle. Tashmë në ekonomi shumë të dobët. E në full buy Bad News Eagles, vetëm me pistoleta. Madden në Senerin, Jax ma drejt të bukur. Diha tash që po e lëshon këtë molotov e po e blokon stairsin komplet. Flatro në triple. Lëshohet ekipa kundërshtare në A-side. Kërkohet eliminimi Flatros. Rigon me një kill tjetër në mid. 3 me 3 situata. Low HP në Jax. Shumë bukur ky pik nga Genci. Eliminohet Valde. Sampajos me këtë snipe në ramp. E rigon me Jax aty. Nuk dorëzohet Bad News Eagles deri në fund. Pika 12. Rikthehemi me këtë full buy. E me Gencin që na solli një triple kill të shpejt e 26 killa gjithsej nga Jax. Çfarë loje e Gencit sonte. I mrekullueshëm Jax. Po vjen edhe AWP në duart e tij. Full buy edhe nga kundërshtarët Ents. A shojmë Jax.
Nuk arrin të bëj pik para smokit në window. Në anën tjetër kemi një kontakt me AVP në Sam Pajos në BEPS, ku janë 2 nga lojtarët e Ents, Diha dhe main AVP-ja, e tretë të tjerë këtu në pritje në mid. Po vjen edhe ky bllokim i pamjes nga Sinopsi Mat Smoke, shumë bukur sinqja me këtë play. Përfiton shumë kohë. E kanë tashmë edhe info, por lojtarin i cili po bën spam në BEPS. Rigon këtu me këtë pust, Rigon shumë bukur në maden. 5-4 kjo situatë. Snapi që po të rrishet prapa, e do të mblidhen për një ekzekutim në B-side e ekipa Ents. Vazhdon Valde me një entry flash. Rigon në pritje për ta, GX në tentim për ndonjë ndim ndaj Rigonit, nuk arrin atë. Valde në double kill. GX me një mid shot. Tenton Gence erën e dytë, Sampaio si sakt në ta. 4-2 situata për Ents. E tash po vjen një save nga dyshja Sener Flatro. Nuk ka mundësi për ndonjë retake deri në fund, është vetëm një save dhe shumë shpejt me point apo pika e barazimit për ekipën kundërshtare Ents. The lost bonus that should form half a decent buy. But it's going to be 3 opportunities for Ents now to get this one over the line on their opposition's map pick and head to that vertigo, which they must be feeling safe in. I'd be surprised if he can take this rifle off Saneri, but he does catch it on the flick. Snapi me një galil. Zenat kënë ndaj ti dhe nuk e lejon për një save Sanerin. Focus, of course, slightly elsewhere. Got a broader picture to worry about at points. Still puts up numbers. 15-12 though. Even with the 2 weapons. Raundi I fundit për kundërshtarët. E 3 raunde na duan. Ekipës son që të rikthehemi. Ta zgjejmë një overtime. Vazhdojnë me një lojë. 2-2 në BEPS. E një flank nga Valde në A Palace. Sener dhe Flatro në shadow A side position. Në short po vjen një push I shpejt I Sinopsit me këtë M4 në duart e tij. 2 rifles, one on the A site, one towards short. They've split it as best they can, given both the sites an option that includes an automatic rifle, but realistically it does leave you outgunned no matter where you head. Vazhdon Valde me një late smoke në window. They start to plan out their late execute. Një ekzekutim në B-side, por që tashmë do të bëhet ky play me 2 lojtar në short. Snapi që po e hap lojën me këto utilities. E Sinopsi tashmë me këtë duel dhe nuk arrin një kill në madhe Rigon I vetëm me këtë Desert Eagle. GX në kitchen, ta shojmë këtë aksion, tentim nga Rigon, GX I sakt aty. Sampaios me këtë rejnë ndaj ti. E blokon edhe kitchen. Këto tashme edhe vendodhja e Flatros. Apo është më falni Seneri, kurse Flatro po vjen prapa në short. Në shojmë Flatro, e gjeni eliminim në snapin, kemi një lojtar në mode 2 të tjerë në core position. Vazhdon Flatro aty në killin tjetër, e Seneri në Valden. Sampaios I vetëm në rocket position. Eliminot Seneri, dërrimi pozitës. Natën e mirë për Mirash. Rikthehemi në mapën e dytë Vertigo map pick nga ekipa kundërshtare Ents. Shihemi pas 10 minutave pauzë. Ju falenderit. Yeah, sorry, was just getting us swapped over to the screen, of course, but yeah, 16-12 comes true in the end. Honestly, it didn't look like it was going to happen for a while, rather. They really were stumbling in the early stages of that T side. I guess it took them a while to get a bit of a read for what was going on. Even when they won out their initial kind of 2 rounds on that T side or so, it was not really in a manner that you would expect them to be able to replicate. I mean, the first time they somehow managed to salvage back being absolutely pincered in from Palace and everything, and then the second round they won, I think, was just with the pistols when they pushed through the smokes and managed to catch a few players blind. So it didn't seem, it seemed like a lot of the plays were a little bit desperate, but then they finally got to the point where they just broke the economy, and with that it was easy enough, I suppose, on their way to the finish line with a little bit more resistance. As we said, now we've got to be worried for Bad News Eagles moving on towards Vertigo. Not a map they play a ton of. Sure, the 2 games that they have on record are decent stats wise, but it's a map that Ents play a lot more of.
Yeah, I think the only silver lining potentially is that Vertigo as a map really rewards CT aggression, right? It rewards proactivity, it rewards pushing the issue, and that's what BNE do best. So I suspect it's going to be a lot closer than the numbers make it out to be. But of course, there's only one way to find out, and to find out that, we got to get through the breaks first. So we'll chuck it to a very quick break, and when we're back, we'll have Vertigo for you. As we move through the dust, nights turn into days, one by another. Under darkened skies, we await, bound to each
told me to be myself. So when I went and found myself, the ones who told me back then, be true to who I am, ain't think we was really gonna win. Now they watching us from the sidelines while we drowning victories like we in high tides. I'ma getting my prize. Only thing my eyes is locked in on, half a milli mine. I want it right now. Don't waste my time. Family in a penthouse with a view sky high. Blood, sweat, and tears bring more to my eyes. Cause a whole gang winning. I done gave my life. Odds low, but we did it, ain't we? And we always moving, never on the same thing. Now our lives are highlight reel. We like the thrill. This life's ideal. The hype is real. We know it. It's just the way we live. We own it. Cause that we love the thrill. We know it. It's just the way we live. We're grown up kids. It's just the way we live. We own it. Cause that we love the thrill. We know it. It's just the way we live. We're grown up kids. We're grown up kids. When the water rises, when the world burns down, we will stand together. We fight forever. We fight forever. We fight forever. Standing together. We fight Alright everyone, welcome back. 2 seconds, I do need to fix the x-ray actually, but we are indeed live. Don't worry about it not being on your screen just for a moment. We want to make sure x-ray is working, of course. There we go, we should be good now. Yeah, Vertigo, this has got to be favourable for Ents, of course. It's not a map Bad News Eagles play a ton of, and well, after how map 1 went, they'll want a big uptick in performance. We're going to have a straight up fight on mid. It actually goes the way of Ents. Rikthehemi në mapën e dytë në Vertigo Mapping nga ekipa kundërstare.
Ents tashme nga një eliminim pranë midit tek Sinopsi dhe Rigon. Në anën tjetër po e shohim edhe këtë push të Gencit që po vazhdon në deep B-main ku Madden është në pritje për ta dhe ka një dink tek GX Snapi në pritje në anën tjetër eliminohet edhe Genci. Flatro dhe Seneri të vetëm në këtë round. E lojtë të shqet, vazhdojnë të grumbullon pra mbi menit aty ekipa kundërshtare Ents e do të lëshon në drejtim të Flatros ku është në pritje në quad Flatro. Towards mid, just hoping to get this rotation right, and for now he's reading it. Has started to work his way over towards B, opting to be with one Vazhdon Valde në entry. Nuk kanë info për Flatro, një bejt aty nga Seneri, ta shojmë, a do të realizohet një double kill të paktën nga Flatro. Flatro me një kill, Flatro vazhdon edhe në tentimin e dytë. E suf për double kill i Flatros, i vetëm Snapi. Vazhdon me një eliminim tek Flatro Snapi. Kërkon edhe Senerin, double kill nga ky lojtar dhe pika e parë për Ents. Çfarë loje nga Snapi në këtë aksion. Realizon një clutch shumë të mirë për ekipën e tij Ents. Snapi e me njerë tashmë në full buy ekipa jo në roundin e dytë. Po e shohim një gap smoke nga Valde, lëshon tre nga lojtarët e Ents në drejtim të rampës. A do të kemi lojë të shpejt nga ana e tyre apo vetëm hold? One way smoke pran Rigon që tentoj një one tap. Vazhdojnë të bëjnë hold atë ekipa kundërshtare, pra është Madden dhe Snapi me nga një Mac 10 që po afron dal nga dal. Nice nade damage. Snapi nuk ndalet, por ndalet nga Sinopsi. Një one tap i bukur nga Sinqja. Sampajos me një tentim të wallbang në drejtim të djemve. Po një Mac 10 në duart e tij Rigon. Nuk mungon as ky damage i madh nga Madden. Tentojnë për një boost aty Flatro. Nuk e arrin deri në fund atë boost, Madden në pritje. Tjetër Molotov. Po vazhdojnë këtu ekipa kundërshtare, nuk e kanë ndërmend të ndalen deri në fund. Flatro me një eliminim tek Madden. Sampajos në kërkim për Gencin. GX me një pik, eliminohet nga Dia në Flatron, i vetëm Seneri në connector. Vazhdon të tentoj aty Seneri, por Dia e përmbyll këtë round dhe pika e dytë për Ents. Edhe pse ishte me tre lojtarë aty nuk arritën pas eliminimit të Sinopsit ndaj Snapit që të gjejmë edhe ndonjë kill tjetër përveç se Flatro. Yeah, I don't think he quite knew how much damage was done there in the end either, because he was definitely still aiming for the head on that fight against the ramp player. So a little bit unfortunate if he even pulled off another kill or two. Tash me një lojë tjetër. Ents. Vazhdon aty Flatro, e tjetër one tap në Sampajos. Rigon me një tentim, por që është në lojë shtëpi tashmë. Janë edhe kontrolla e rampës nga Ents, por që Flatro nuk e ka ndërmend të ndalet, vazhdon me lojë agresive prapa atyre. A do t'ja arrijë qëllimin deri në fund Flatro të gjejë paktën një kill tjetër apo jo, Sinopsi me këtë super play që gjen një kill tek Dia. Snapi me një trade për të. 4-3 kjo situatë. Valde tashmë por te smoku të gjen atë eliminim tek Seneri. Madden e hold GX në headshot për të. E Flatro që është rikthyer në heaven. Vazhdon Flatro me atë pik dhe një one tap tjetër nga ai. Një kundër dy Valde. Rikthehet direkt në B-side Flatro. Ej, vetëm është GX këtu në headshot. Me një USP në duart e tij që do t'jetë problem nëse vazhdon Valde deri në fund. Po kjo do të bëhet nga Valde. Po se ka fare i dim për Gencin dhe super round nga Flatro dhe GX. Të dytë me nga një double kill. Çfarë roundi nga Bad News Eagles. Respekt atje për subscribe-a, supportin nga ana juaj, shikues të nderuar.
Didn't expect his teammate, of course, to lose his head in the meantime. Thought maybe they heard him running away. They might have maybe even thought he was heading over towards B with it. Nuk po arri me lexu mesazhin deri në fund, kërkojmë falje. The buy is still pretty Shumë decent, shpejt do të however, Ents is përgjigjemi. solid shot here at trying to return the round. Rigon Couple of Tech 9s, decent utility. Well, it's not quite as aggressive. me një You pik know, aty Remy and such in this round from apo being jump taking nga the ana e tij risk sa and për stuff info. happens. E janë 3 lojtarë tashmë të Ents që po vinë dal nga dal në drejtim të rampës. Dy të tjerë në B-stairs, ku do të bëhet fake në këtë aksion. Ta shohim deri në fund. Vazhdon Diha, kërkon aty kokën e Senerit. Vjen edhe me një boost tjetër ekipa kundërshtare. Diha's going to get a boost up, see if he can spot that headshot angle. Spots out Ja, Seneri, po can't quite land tenton it. Treats out before the ta H gjej does too killin, much, por and where nuk do Ents wanna arrin take this deri now? në Minute fund. on the clock. Valde me një lojë të Seeing too shqet much pranë anything mindit. over towards A, still deep inside of that ramp control. Valde getting a little bit of control out of mid, but nothing Gjek shumë bukur significant. me këtë boost në pritje. And instead, they'll start to work their way up. Por This Heaven- time, on the first major issue, flashed in, couple of Përse smoke Ents spam janë mbledhur me damage 4 found. lojtarë nga ana e tyre, por në Nothing ramp. of significance though, and still Some three Pius players në to entry CT side inside of the position, K më side falni. 35 seconds on the Flatro clock. në One one-way smoke goes smoke. down, that'll last 15 of them. 30 sekonda të mbetura. In the hands of Synopsy to Një deny molotov this aty shot në on sandbags, por që nuk zgjindet asnjëri nga lojtarët tanë. Madën tashmë me këtë Tech 9, ta shohim se çka do ndodh këtu. Flatro ende në pritje në A-side, vazhdon aty Synopsi me këtë eliminim. Diha në trade për të. Rigon eliminon nga snapi, Flatro në Sampajos, në lojë shpje kemi Flatron. Nuk ka ndonjë nade aty ekipa Ents, që ta gjej dhe killin e Flatros, shpoton edhe Seneri nga Valde, por është Flatro dhe Qaza që rikthehen nga konektorit tek snapi. Dia I vetëm në 15 HP. And with so little information about what's going on, he's got to pick it up. Shpresojmë ta gjejmë këtë kill sa më shpejt. Është rrezik këtu për Dihan. For the time being, he remains passive. Looks to bait them in. They're holding this down though. Nice Vazhdon shot Diha from në eliminim të Valde. Senerit, por Flatro I I vëmendshëm dhe një triple kill nga Flatro jon. Barazohet rezultati në 2-2. Yeah, honestly, even just coming away with the one kill there was a bit of a miracle, so I think they can be happy with a little bit of extra damage. Ents me shumë firepower. Problem në duele me ekipën e tyre. Close on the bomb site to make sure no one pushes through, because it's a likely play with how low the time is to try and stop that bomb plant. That means both of them are out of position then trying to Jemi tashmë në roundin e 5. Synopsi një smoke në drejtim të rampës, Rigon që është I vetëm në gap, në mid po e shohim Flatron. Dyshja Gjex dhe Sener në afërsi të B-stairsit. Rigon ka arrit të gjej këtë kill. Ja në hold by ekipa kundërshtare. Madden që po afro dal nga dal të kërkoj një trade, Flatro nuk ndalet, ka një push nga ana e tij. Ka ngecur në stairs, Flatro dhe ka info për bombën. I vetëm snapi, eliminim nga Gjex, pika e trade për bënen. Yeah, not even disrespect. They just had so much map control. They knew what was going on. They were flying in already, shooting and everything. It's Po pra nuk ishte një disrespect këtu, por një map control nga ana e ekipës son dhe ju duhet të vazhdonin me lojë agresive. quieter Mirage. That's the kind of performance that makes you nervous on the end side of things. He's had some big impact rounds already. The Eagle's been ringing out. Me dy lojtarë në ram, dy të tjerë në B-stairs. E tashmë ndryshimi pozicionit mes Rigon dhe GX, I cili po tenton me një rush play, por eliminohet nga Madden Genci. E Dia si gjithmonë në B-stairs, Sampajos tashmë tek Synopsi, nuk e lejon fare Synopsin të hedh një nade apo molotov në drejtim të rampës. Një kill për Senerin prej B-site-it. Madden që po tenton me një eliminim. Question is, do Ents want to take that fight? And indeed they don't. Rresje prapa e Flatros tashmë në afërsi të gapit Flatro. His bomb is picked up by the T side. Po vjen me një flash Flatro. That fight not to be given it just yet.
Timing of this is going to be everything. Bomb has made his way Loj up për to në join on the A-site A-ramp. nga It's gonna be an A-site hit at the moment. Ona There's Ents. reaggression coming in down the lane. Sampajos me një pozicion të rrezikshëm. Do e gjej eliminimin në flatron. Nuk ka info për Egon, por Madden me një flick shot e gjen atë eliminim ndaj tij. I vetëm së neri kundër 4 lojtarëve kundërshtar. Tentim me këtë spray për te smokut nuk arrin atë. Kanë info për sënerin tashmë Sampajos dhe barazohet që s'ka përsëri 3 metre. Loja rrezikshme, sigur në Mirage edhe në Vertigo po e shohim në T-side ekipën Ents. Por në A-side me këto contact playat e tyre. Yeah, I was a little bit worried initially when it looked like Madden was going to keep on taking the fight towards the sandbags, but as you said, with the health, they just didn't really want to risk it. Instead, played their numbers into a great advantage on that bomb site afterwards. So, great round from Ents, a response finally after a couple of rounds. Sërin gjajshëm sigur se më herët një hold aty në ramp. E ca utilities në drejtim të djemve. GX tashmë në pritje për ndonjë eliminim. Nuk e gjena timingin e duhur në anën tjetër edhe një luft me Senerit dhe Dihas në B-stairs, por është Madden ai cili po afrohet me një mënyrë të shpejt këto. Rigon në trejt për ta, Sampajos në Rigon. E shqetësohet tashmë Vaksa loja e kundërshtarëve, Sinopsi në pritje, eliminimi sakti Sinopsit. Valde, që tenton apo e realizon atë kill dhe dia në anën tjetër tek Sinqia. Flatroj vetëm në City Spawn. Ka një trade tek Valde Flatro. Një me 2 situata për të është Diha dhe Sampajos. Njëri në rampe, tjetri në gap. Tashmë po e shojmë edhe Dihan që është fshirë në sandbags. E gjen infon për Flatron dhe eliminohet në mënyrë shumë të shpejt Flatro. Pika e 4 për Ents. Catches a 4th round, Ents back in the lead and breaking the economy of B&E as well. Perfect situation for them realistically. Should be able to farm up a bit of cash here. Problem, ta gjejmë kontrollin e rampës në fillim të raundit. Nuk po e lejojnë këtë gjë ekipa Ents. Well, there's not enough stats to really make any solid calls about it, but the stats say they're CT-sided, so... Edhe pse më herët ishin me një lojë të qetë, por që e pa Madden ndryshoj gjithçka. U futi vetëm për te smokut dhe arrit eliminimin direkt në Gincin. Tashmë Rigon me lojë agresive prapa tij dhe Sinopsi. Është vetëm Madden në pritje të rampës. Triple setup në B-side GX. Përhishet prapa. They know what's coming here. That will allow them to have a fairly heavy-handed stack in towards this B side. Është dën snapi aty në anën tjetër Madden në pritje të Rigonit. Diha në GX, snapi në Senerin, Sinopsi i vetëm. Eliminohet edhe Sinqia dhe pika e 5 për Ents. Rigon was looking for the flank, but Madden there ready to shut it down before it became too much of an issue. And once again, the eco goes by without too much fuss, and this is where we get into the interesting stuff. GXX glass cannoning himself an AWP. No. 2 raunde larg ekipa kundërshtare. Vazhdojnë me lojën e tyre. GX përsëri në AVP, por tash me një ndryshim të pozicionit në mid. Valde me lojë agresive, eliminimi bukur i Flatros në drejtim për të. Sinopsi që po tenton të gjejë një hapësirë është i bllokuar dhe snapi ka arrit. Një double kill i Madden. And finds the A site absolutely for free here. The bomb is a long way away, and they have actually taken both sites simultaneously. Dia e ka gjet vetën në B-side dhe po e therret edhe dyshën tjetër për ta. GX me një flick të bukur tek Diha. Seneri në pritje, Sampajos në eliminim për ta. I vetëm GX eliminot edhe kjo dhe pika e 6 për ekipën kundërshtare. If he goes down, that B player is choreographed. There's more bodies there. They're ready and waiting to receive. Instead, he gets a 180 double kill that locks B&E out of any kind of idea what was going on. Yeah, and things are just spiraling out of control now on the CT side. Up the full loss bonus even. Things were looking optimistic for a while for Bad News Eagles. Down by a map as well. Half by Bad News Eagles.
Molly down so no one can pick Sam up control. Pius I don't në think he was pritje actually ende able me to AVP drop, so dhe he might Sinopsi get që some ka out rritë there. Gjekët. Nice find. Kill në Madden. Done, but Me lojtë të shpejt, por kanë ngecur i vetëm sin që shpoton deri në fund apo jo. we'll drop it over E to arrin këtë Sinopsi. Dhe me njerën një drop got an AK to work with as tek well. Rigon. An advantage. E po e shohim tashmë edhe një boost nga ana jon. Definitely winnable if they play it right. Yeah, this is getting sketchy now. Triple boost. Being called. Rigon shumë bukur me këtë spray në Sam Pius. Shpoton Rigon për pak nga Diha, por që nuk ndalet kundërshtari on Diha dhe kërkon ende killater GX në headshot por të Valde me kundërpërgjigje në flatrën 3-2 kjo situatë për ekipën ton. 50 sekunda të mbetura, Valde vazhdon të kërkojë eliminimin tjetër që gjen atë në Gencin. Valde të thofshin durt. Nuk po ndalet danezi. 18 HP, triple kill nga ana e tij, Esnapi tashmë në pritje në deep gap position që nuk patën mundësi edhe djemt apo senere në atë pozicion ta ndëgjoj ndoshta edhe zoomin e snipit për kundërshtarin Snapi. 7-3 po dominon ekipa Ents. Statistika shumë të mira sa i përket përqindjes së fitoreve në Vertigo nga Ents team. E tashmë Snapi me një lojë super agresive. Sinopsi në anën tjetër, eliminot nga Sam Pius. Flatro në Valde në mid, vazhdon Flatro, 13 killa nga ana e tij deri më tash. GX në mbajtje të gepet aty. Shumë bukur a eliminim 3-3 kjo situatë. GX në side po vazhdon në headshot position GX. Ofërti Flatro. Kemi pra dy lojtar këtu, kurse Seneri po vazhdon të bëj hold prej CT position edhe B side. Apo edhe midin. Yeah, it very odd, but his teammates were able to bail him out of it. When he gets this late, Dia me këto tentime wall bang. Not a lot of util left on this end side of things is the issue here. There's really no smoke to Sam get Pius i fokusuar. Gonna need to find the entries if they want to find their Në way in. side. Still 45 seconds on the clock. Couple of flashes. Some Pius leading the charge into the site itself. Orb scoped up, yet to see anything. Diha should, if he gets his time, Një info tashmë Sam Pius. E djemt, po e lojnë këtë round në një retake. Diha me një tentim, në lojë shpish Diha, Sam Pius në Senerin. Kanë infon edhe për Flatron që ndodhet në headshot. Ta shojmë Flatro, GX në ndim për të, një flash në drejtim të djemve. 2-2 kjo situatë, Madden në një lojë defanzive së bashku me Sam Pius. E tentojnë me një smoke ta blokojnë edhe pamin e sniperistit këtu djemt. Ta shojmë këtë aksion, eliminon shumë bukur Madden nga Flatro. Sam Pius nuk ka fare vision, Flatro në triple kill, full diffuse nga GX, pika e 4 për bënin. It's a fourth round that B&E desperately needed. A fourth round they needed. Retake i sakt nga ekipa jon. Ordinim shumë i mirë. Madden was on the ramp, didn't take the peak initially, and Përsërini match pause. Nështë kemi ndonjë technical pause, problem teknik. The op could kind of confirm that with a jiggle peak, so I feel like they probably could have played that 2-on-2 slightly better, but having had a few easier rounds in a row, maybe they were getting, the confidence was getting the better of them rather. I think we've had a disconnect. Regon është ai cili po ka probleme tashmë me server. Yeah, looks that way to me. Missing one. He is back in the server luckily. Didn't take too long. Rikthehet shumë shpejt edhe Rigoni. Yeah, I was prepping for another long technical pause. It was about to. There we go, a Zeus for GXX. Interesting. He's been carrying that around for a little while now. It was their last round. I mean, it can be useful if you're getting rushed down, you need a reload. You're tucked in, someone tries to jump around the corner or whatever. But it's very, very situational. I feel like you're creating a niche for something that doesn't exist there. That's why pistols are made. You don't he's need playing a around Zeus. A, right? That's kind of what happens if you're getting rushed down on the alley side of things.
you mow down one or two, the rest of them are still trying to hunt you. Maybe that's why. You are a far more composed man than me. If in a rush situation when you run out of ammo on your Rick rifle, Femi you live, have the Rick on. composure to switch to the Zeus. You've already got 2 or 3 and kills. Yeah, you land just it, want to bro. BM them. Lui e agresiv nga ana e tij, por edhe flatros po ashtu në bisters, ku kemi 3 lojtar të Ents që po e bëjmë pritjen për të, ta shohim. Eliminimi sakt. Flatro në double kill edhe në stopin. Vazhdon Seneri në mbrojtje për të. E nuk e lejon këtë gjë Madden deri në fund që Flatro ta gjej rrugën e të tërhiqet lart në B-side, si nopse me një solo push. Sin që ka info e gjen atë eliminim, Sampajos në të. 2-2, gjithë shka e barabart. Synergy pran midit që po drejtohen në ladder. Një flank nga ana e tyre e Madden Sampajos në rampën e gap. The A site's taken, they'll start to realize it's open, but I have no idea if they'd even consider it. Sampajos në pritje aty të djemve. Half a clue. Sampajos tashmë Through the second, I thought he'd not got the kill. me një kill në Gensin, por edhe në tek të Senerit. To bring him down to 14 HP, but E pa besueshme çfarë timing nga Sampajos. a quad kill from the Orpa against the rifle buy to get it over the line. A little bit of magic there. You could see him thinking about it, thinking about the possibility. Në sekundin apo momentin e dur, rikthehet prapa e gjen as he finds one kill, por legs pak up the me second. një plumb double buys his kill team an 8th Sampajos. round, and this T side is looking very, very solid now from Ents. It's been a bit sketchy around the edges, but an 8-round T side on Vertigo. They're finding a lot of success. They're me dealing ka të with a lot of rezultati. what Bad News Eagles Në are full throwing at buy them, Bad and they're News coming back Eagles from a lot of disadvantaged do tentojnë situations përsëri as të well. rikthehen And given the buy that we have këto Bad raunde News në Eagles on vazhdim. right now, it's Kemi pretty likely that they're going to add to this even more. trajtar në hold në ramp. Probably going to be the target Prej right now Ents. for Ents, and it's Është vallë që po shndron në mid. win this round. E diha At best would be something se similar. po sillet si kur mbashet babës. Slightly slower approach at least from Ents this time around, and Bad News Eagles themselves not looking Vazhdon into snapi aggressive peak ramp this time around. me këtë one way smoke. We're punished Like by this. Djem që kanë vendosur të bëjnë një lojë më understandable. pasive. Yeah, I Edhe në like it këtë from round. B&E. They mix it up. They play with that very proactive style. They take the fight to Ents and then they completely disconnect from it. And you can see Ents are having to be cautious, having to use up utility to take this initial control, knowing that we've seen aggression pretty much everywhere from the CT side. So does a good job of burning the clock down, burning the 50 utility down. It sekonda binds loje you qetë in edhe these nga kind of Ents. situations where you're a Vetëm little në short on the pritje e që firepower and a tashmë little po short on the lëshon utility. dal nga It dal binds you a 5v5. por në A-side. Një molotov i Madden. The best possible Me opportunity bën to clear make that at angle round në stick, and with 35 sandbags. seconds left again, it is going to be a Por që nuk straight up gjendet roll asnjëri out nga lojtarët, onto ta this shohim A side, Snopsin and me that is këto fangles exactly shumë what bukur. B&E will want. Synopsy with a quick headshot to open Ky things up on the pozicioni B her sinqes end. edhe eliminimi tjetër në Madden. Synopsi që kërkon edhe killin e tretë, por është Rigona i cili e realizon tek snapi në gap. E Valde që nuk ndalet me këto utilities e blokon pamjen e mundson apo jo ato për një plant. Rigon nuk e lejon, vazhdon në ndjekje të Sampajos Rigon. Pika e 5 për Bad News Eagles. Well played Rigon. Round shumë i bukur prej Rigonit. Edhe prej Synopsit në fillim ma double kill shumë easy peasy prej off angle në top boxes prej A-side-it. Që nuk arritën me gjetë një trade për ta, pasi mori 2 killa Synopsi. E shohim Flatron përsëri me këtë push, apo jo ka vendosur bëj hold në wood position. GX ka info për kundërshtarët në mid. Janë përgatitur për një B-split ekipa kundërshtare Ents. Po e shohim Madden me një AK në duart e tij që shumë shpejt do të realizohet edhe ai boost në afërsi të midit. GX a do të jetë i gatshëm për një flick të shpejt apo jo? E rrshet këtu këmba e Madden. Do të vazhdoj përsëri Madden deri në fund. GX është tërhequr prapa. Se që ka pa dhe kokën e Madden Genci. Flatro shumë bukur me këtë pozit, por o diha me atrejt.
Diha able to get at least one, but that second Rigon në ndim të ekipës pranë midit. Vazhdon Rigon të kërkoj edhe lojtarin Valde. Diha tashmë në senerin. 3-2 situata për Bet News Eagles. Valde në full blind tek GX. Rigon me super spray. 2 kundër 1. I vetëm Polaki Diha. He's been flanked out all the while by Synopsy and he has no clue. Një flank tashmë nga Sinqia që ka full info sa i përket B-site-it. Por po vjen edhe të rishja prapa e Rigonit në Underhaven që shumë shpejt do të gjej eliminimin e Dihas besoj. E po pra kjo pritë nga Rigon dhe pika 6 për Bet News Eagles. Eliminimi bukur kë në mënyrë të shit e Rigon man. 18 kila Juan Flatro. I pandal shumë në Vertigo. Kazanova joni dashur. Loj shumë e mirë nga Flatro në City Side. Me ato playa full agresiv në B-stairs. E po ashtu edhe në mid më herët. Ekonomi e dobët nga Ends. 4 pistoleta vetëm një galin nga Diha. Snapi që po afrohet në mënyrë të shpejt, pra është një loj për në A-side këtu shikus të ndërruar. Rigon në mes të rampës, arrin në fund të futet në sandbags. Synopsi shumë ofër në smoke, Snapi ofër tishe po qëndrën. Kemi një fade aty, Synopsi shumë bukur me këtë eliminim. Vazhdon Sinqia, gjenë edhe killin e dytë. Të rishje prapa e ti, ndima e bashkëlojtarit GX. Motojnë dhe e marin vetën paksa këtu bëneja. Ma dënë që po fshijet pra pas smokut. A do të kemi një spray nga Genci aty apo jo. Flatro me një kill tjetër tek Diha. Se nere në Valden i vetëm madhe në fade të gepit. E por shëndetet edhe Cërnagori joni dashur. 8-7 ky half time. 8 pik për end, 7 për bënin. Ta shojmë në T-side, a jemi të përgatitur për një rikthim apo jo. Një pauzë shumë e shkurt, jemi live.
Alright guys, we are back. I said it wouldn't be too long of a break, and that was the case. The players just refilling their water or whatever. Well, they had 2 or 3 minutes there at the half-time. As we go into what could be the final half, events are able to kind of kick it off again, but the final few rounds they're going... Vazhdojmë me pjesën e dytë në Vertigo në T-side ekipa jon. Kontakt me 4 lojtar pranë midit e vetëm flatrën në drejtim për në B-stairs. Në anën tjetër një setup këtu nga kundërshtarët tonë drejt e në mid, City Connector, close mid dhe Heaven nga Diha. Vazhdojmë me një Molotov në Heaven djemt, Madden me dual beretas, GX i sak me këtë rejt. Valde që do të tentoj të futet por te smokot është në 10 HP. Diha në double kill, Diha e kërkon edhe killin e tret, low HP GX. E arrin atë Valde. E flatro me këtë tentim në Dihan, por i pandalshëm me këto dual beretas, jo vetëm kjo, por se cili lojtar që po i blin. Nënt me 7, fitot raundi i parë. Shojmë tek ekipa jon, a kemi një full buy, half buy, apo vetëm eco round? Yeah, and even when you're hitting the body, it's doing like 12 damage a bullet, so you need those headshots really, ideally. It's Glocks across the board, nothing for Bad News Eagle. Eco round nga Bëneja. Po afron me Glocka këtu. Afërsi të rampës, në anën tjetër edhe një push nga Madden. Coming in from the MP9, perhaps there's a shot there for a bit of a trade. The problem is the M4 is also supporting longer range on the angle, so it'll be a slight bait and switch. It'll be tough really for these Glocks to do anything. It should be smooth sailing. Snapi në pritje e Madden këtu me këtë double kill. Vazhdon snapi double killin tjetër, low HP nga GX. Shumë bukur me nga një kill e Rigon dhe Ginci. Exactly what GXX does, good lad. Oh, it didn't go. There we go. Shoots it off the map just to make absolutely sure, and from here, anything he can get is a bonus. He's taken a rifle out of the hands. Finally, the nade will finish it off, but that rifle is a goner. Pika 10 por Ents. E tash është koha. A tregojmë vetën këtu në Vertigo se apo rikthehemi apo jo. The reinvestment on a few full of these buy is going to be hefty. Madden and Sunpius, the 2 clear ones. And if B&E can start to respond on their T side, we could really have a game on our hands. Yeah, Snappy's even still on an MP9, and this isn't a bonus round. They do not have enough to buy on everyone. Në raundi tjetër. If they lose this round, Bad News Eagles are in with a 9th round most likely before. Jemi me 3 lojtar në afërsi të rampës. Në B-stairs që po vazhdon tjetë Senere e prapa në mid Flatro. Loj më ndryshe prej Ents ekipa son është një agresivitet i madhe. E double setup në afërsi të Flatros që e gjend pak të një eliminim tek Diha Flatro, vjen ai tren nga Valde, Sinopsi shumë më afër kundërshtarit e tij. E gjend Half kill Sampajos tek Sinqa, Senere ka rrit të eliminoj Valde në B-side. Nuk mungon edhe loja shpejt e lojtarëve të e rampës. Snapi në Rigon. 40 HP nga Snapi, GX shumë bukur në triple kill. Dhe pika e 8 e ekipa son. Shumë bukur i menagjuar kjo round nga djemt. Do e qet. Në pritje të duar aty, sidomos me Gencin, që realizojmë fund këtë triple kill. E po ashtu Senere me hapjen e B-side-it tek Valde. Full eco and steam. Sinopsi tashmë me Rigonin që janë afërsi të rampës. Apo jo, e kam vendos gjithë Bëneja të afron aty, e Flatro i vetëm në ledër. Ka një kontakt Flatro me njërin nga lojtarët Ents. Snapi në pritje, vazhdon me një spray Deagle këtu pranë smokut. Madden me një tentim tjetër, GX në fund e realizon atë kill ndaj tij. Sinopsi në double kill tek Snapi dhe Sampajos. Vazhdon Sinqa, kërkon edhe killin e tret, por paksa të arri atë një dink tek Diha.
që po vrapon prapa në T-spawn dhe nuk e lën deri në fund sinopsin. Not quite able to convert on either of them. If they'd stayed Mbledh a couple of seconds dollar longer back in për front of that snipin e smoke, they Gencit. would have got a freebie. One more deagle bullet would have dealt with Rigon, and suddenly it's a Vetëm në completely 5 different HP është round Diha. to be, Seneri shumë unfortunately. bukur. Valde last up. Valde Hoping që maybe ka to arrit find a futet në couple of T-spawn exits me një here. deagle. Anything he can would E be po a e bën bonus këtë for pritje. GX having none of GX. it, all five up, Lëvizje e bukur nga ana e tij. Pika e very 9 për solid Banen. round to find as they start to really reel in Ents on the CT side. Ta shohim se si po e mban e rampën ekipa kundërshtare Ents në krahasim me ekipën tonë në City Side. A do të vazhdojnë full agresiv. Apo jo. Është snapi. Por e fati në kep dhe. Sinopsi që ka rrit në mënyrë të shpejt. Ofër ti për Sampajos. E realizon killin dhe Sinopsit. E vazhdon tashmë për në janonën tjetër në B-side. Dia i vetëm në default. O një flash nga Sampajos. Flatro i vëmendshëm për të gjenë eliminimin ndaj tij. Rigon tashmë me këto fengull në mid. Barazor që s'ka 3-3 kjo situatë. GX me një tentim. Në fund ka një kill aty. Sampajos rrezik për djem. Në mes të smokut është edhe Flatro. Sampajos kërkon edhe killin ndaj Gencit në lojë shpje kemi GX. Change weapon nga ana e Spanjollit. Eliminot Genci por ndihma e Rigon. Trade në momentin e duhur. Barazor që s'ka 10-10. E nuk do të dërzojmë i late Bad News Eagles. Absolute carnage, but that's where B&E do some of their best work, leveling things out now. Ancient hearing its head over the horizon as a decider. 10-10. Half by again for Tashmë shpresoj që ta zgjeni edhe këtë pikë në mënyrë të qetë, mos të nguten këto ekipa jon, sepse ajo është ndoshta gabimi që po e bëjmë shpesh herë në këto iko raunde hold baja. Vazhdon Flatro i vetëm në mid, dy lojtari ka ofër. Flatro me një tentim, por Valde tregot më i shpejt. Madden GX po ashtu. Sinopsi në Sampajos. Madden i vetëm në pritje pranë e sajtit. Vazhdon në gap position Madden. E kemi edhe ndihmën e Dihas. Në anën tjetër është Valde me një kej në duart e tij. Madden me një tentim. Sener që hapë lojën për ekipën. Rigon në lojë shpi nga Diha. Ja i Molotov i bukur nga ana djemve. A ka në info për Valden këto përnej apo Seneri në killin e dytë këto. Shumë bukur qaza vazhdon të kërkoj edhe killin ndaj Dihas. Rigon gutet paksa. One tap nga Dia në kokën e tij. Sinops i vëmendshëm dhe pika. E 11 për Banen e tashmë në përsi kundër Ents. Jemi në përsi me një pikë këtu. Mos miro në mësysh deri në fund. GX i pajisur soi përket pareve deri në fund, por nuk don që të vazhdoj raundin me AVP. Kemi një tjetër strategji nga djemt. Flatro vazhdon për në mid nga Ledder Room. Madden në të njëjtën lojë sikur se më herët edhe snapi. Valde në eliminim për Flatron. Ishte lojë agresive në mid nga Valde. Një boost këtu për Rigon. Dëgjot Rigon, rrezik e madh. Në anën e djathtë kemi kundërshtarin GX që eliminon bukur Valden. Përsëri të barabartë. Sinops tenton për një one way smoke. E gjen ndoshta atë. Në anën e djathtë ka kundërshtarin Madden. Një nade i bukur i Siches. Por jo ndonjë damage i madh tek Madden. Ka një one way Madden, eliminot Sicha. Seneri tashmë me një reaction së bashku me GX dhe Rigon. A do të plotësohet ky round në favorin e BNS apo jo, ta shohim deri në fund. Në pritje quad position Diha. Sampajos tashmë në ndihmë për ta. Nuk ka reaction të shpejt nga Bad News Eagles. Do t'jetë rrezik i madh. Info për njërin nga lojtarët. Dia në pik tash një double kill nga ana e tij, Madden në GX.
Erik kthehet Ents 19-19. The rifles finally work for them. It won't get easier from here. There's more rifle buys in the back pocket. of BNE, but that is exactly what the doctor ordered for Ents. Një smoke nga dia pran Bistersit. Ishte ai smoke që nga dalçoi edhe ekipën. E nuk e lejoj të futej në mënyrë më të shpejt. E këtu Flatro e përqafon Nejdin nga valde poshtë edhe Sinopsi që pëson një huge damage nga lojtari I Asajtit. Snapi. Një fillim jo I mirë në këtë round. It's the kind of damage that rewards you late in a round when you're in a scrappy situation. Sinopsi a bullet from death. Dhe Sinqa few behind him. të kërkoj ende ndonjë tag apo damage në drejtim të kundërshtarëve. Po e shohim një setup, është në Heaven. Apo jo ishte në mid, më falni, tash në Heaven është Dia e valde pran midit. Dia me një gap, vazhdon Dia me këtë spray, eliminohet Sener, Flatrën në trade, mendon që e ka lojtarin tjetër në default position, Madden që erdhi shumë shpejt në Heaven Sampajos prej City position në eliminim të Gencit. Sinopsi me një tentim por. E pa mundur kjo. Sinopsi easily taken down, a straight bullet finishes him off. Hence have their 12. E pa mundur kjo në këtë aksion nga ekipa jon. Low buy pritet të ketë prej djemve. Yeah, just a sudden turn in the tide of this game once again. I think that's realized also by Bad News Eagles as they are forced to call. E pa më herët se si Ents zhvilluan lojën e tyre në ramp në T-side në një mënyrë shumë të qetë, kontroll 100% të rampës. E fillonin roundin me 3 lojtar, pastaj e pristin edhe lojtarin e midit të rikthej prapa. Pas kontrollës në pozitën close mid. Luanin vetëm me një flank, por shumë me lojë të qetë dhe të sigurt. E ndoshta duhet vazhdojnë edhe BNE-ja në të njëjtën mënyrë pran e rampës, sepse po e shohim Snapi nuk po ndalët, është full agresiv në çdo round. Ai gjelli Ents full agresiv, që po e shtyn edhe bashkëtarin e tij Madden të bëjë të njëjtën gjë. Sampajos tashmë në atë pozitë të Snapit. E gjen këtë kill tek Sinopsi. Vazhdojnë djem të kërkojnë një trade. Snapi në gap e një nade nga Madden. Nuk ndalen Ents. Full control e rampës në City side. Flatro at least recovers the rifle. There's a bit of a gap me një one way këtu. 13-19 their crosshairs, and that hero rifle gets nothing done. And that hero rifle even pushes Rigon to the point where he's not going to be able to get an AK and full armor into this round. Maybe pushed it a little far there to try and get a hero rifle out. 13-19 Make this buy a little awkward. They'll juggle around the bits and pieces. Në këtë round kemi një full buy. 3 AKs, a Mac 10 in the hands of me lojë të shpejt problem me gjetat pikën fituese në T-side, por ta shohim a do ndryshoj kjo strategji e Bad News Eagles apo jo. Vetëm një smoke në Iram nga Flatra. Lojë shet në mid me 3 lojtar Bad News Eagles. Rigon po bashkangjitet në ladder. Po afrohet 4 që abones pran midit e prapa atyre që shëndron Sinopsi. Në pritje Sampajos. One tap këto tek Senere. Trade I bukur I Flatrës. Valde me full info për djem. 2 lojtar në B-side nga Ents. E 2 të tjerë në A-side. Blokot edhe City spawn me atë smoke e një molotov në anën e djatë të konektorit. Vazhdon Flatrë, shumë bukur e kërkon atë kill, por është Madden që kundër përgjigjet më shpejt. Dhe gjen fitoren e këtij 2 luftimi Madden. E tashmë I lojtar loja agresive që nga fillimi ndoshta edhe I këtij turniri sot
Just one home over on A, and it's Madden on the off angle. The AWP bullet whistles between his legs. He'll be traded, but that's not important. Gëndjellet këtu paksa me këtë flick në Madden. E shpresojmë që të kemi një klash nga ana e tij. Diha dhe Valde nuk ka utility, vetëm një flash tek lojtari polak. Tërheqje prapa e Rigonit në mënyrë shumë të qetë. Nuk ka fjalë më shumë. Diha fluturon në mes të mapës. 14-11, vetëm 2 raunde larg fitores Ents. Një ekonomi ndoshta më e mirë tashmë po na përcjell pas plantimit të bombës. Yeah, and well, it's the exact opposite for B&E. They can scrape together a buy. I think they probably will go for it because I mean you're going to be taking an eco otherwise and then fighting for an overtime while already down by a map. So yeah, likely you try and get it done here. Maybe one player sacrifices weaponry wise, so you have the nades to back up some sort of a play around A even. They stumbled a couple rounds back and just haven't been able to find their footing once again. And it's gotten, within just a few rounds, completely out of control. I mean, look at the economy there for Ends. Gonna need to be a couple of rounds in a row before they could crack that down. I think the decision is, what do you want to do here? Yeah. You've got just enough money for a buy, but if you want to do anything set play, if you want to do anything execute heavy, you're going to struggle. They are going to roll it though. AKs are out, they'll juggle around the little utility they can afford. Vazhdojmë me raundin tjetër. Full buy nga ana jon. 5 AK-a në këtë round dhe 3 smoke një molotov apo 4 smoke dhe një molly i Rigonit. A do të bashkohen djemt për një ekzekutim të gjithë së bashku në B-side apo do të kemi një default play. Logot rampa përsëri nga ana Ents. Flatro i vetëm në mid. Që po kërkon ndonjë info Flatro. Nade drejt në xhepat e dyshës Rigon Sener nga Diha. Vazhdon Diha të bëj pritje për boostin e tyre. Ka dëgjuar Rigonin, por elimino Diha Madden me këtë trade për të. Madden në kontrollim të B-side-it Valde e pran midit. Rrezik do t'jetë për Flatron. Do e bëj clear Flatro atë angle apo jo ta shohim. Se njëri rikthehet në T-spawn e pret ndonjë push për Valdën, por që kjo nuk po ndodh. Sepse është Flatro aty në mid. Edhe Sinopsi ku ka 2 kundërshtar në pritje për të legjen këtë shumë të shpejt në snapin. Sinqja jon do të vazhdoj, por nuk ka info për Sampajës. 30 sekunda të mbetura, 2 lojtarë në site, lojtari tjetër Madden që po e bën këtë rotate. Flatro e gjen këtë kill në të me njerë info apo ky call i shpejt i Flatros për në B-side plant. Sampajës Valde do të shkojnë deri në fund për round. Po e shojmë një change weapon të Sampajës apo jo. E rikthejmë përsëri AWP-n. Më duket se është një save. Nuk kemi një save shikues të nderuar nga Ents. Ky ishte një round superior nga ana jon në mënyrë të qetë nga dal. Hapje e lojës nga Rigon. Trade direkt në Rigonin. Flatro me atë late play që në fund realizoi killin ndaj rotacionit që ishte Madden atë pozit. E po ashtu edhe Sinqja e pat një kill në drejtim të snapit në A-side default. Nështë po të vazhdojmë me këtë loj më të nga dalt, do të kemi një fitore në Vertigo. Yeah, the buy still coming out. Plenty for another reinvestment on 3 of the players. Snappy might be a little bit low. Madden wouldn't have quite enough, so Nuk ka ndonjë AWP për Ginsin. Fakt është plani krejtësisht ndryshe. Jo me play të AVPs.
still some hope. E afro See the way dyshja forward for Rigon Bad News Sener Eagles. në afërsi të bistersit. Flatrën në pritje të midit. This is where Ents have Afër struggled. të regjindet edhe Gjex. Shutting out these games. I You've vetëm seen them është lose sinopsi their steam. në ramp. Critical Diha moments. me këtë one way. E Slightly realizon to the horse, apo and jo. takes some damage through it. Shpoton për pak Seneri. Aggression also called in mid. Ents want these Double fights. setup pran midit. Rrezik e madh për Flatrën. Duhet No ta flashbang pres here ekipën either. Flatro. Flatro just gonna swing this angle on timing. Eliminot Flatrën nga Sampajas. Doesn't expect the second Madde swing. në It's a Gjex. beautiful setup, triggered exactly 5 as me 3 intended. kjo Madden situatë. goes down low, but that's irrelevant. 2 kills to the good. He'll take the AWP off Sampajas. Thank you very much. And Ents in a fantastic position here. 3 on Vazhdon 5. sinopsi sikur se më herët. Limited info what's going on elsewhere. të so njëjtën Snappy's lojë. cocktail. Taking the Në relative drejtim safety të of the site with him. A-site-it. There is a third player close on the rotation. The timings of this could be everything. Madden needs a kill. Madden në pritje prej Under Buy Heaven. the time for those players over to Direkt Woodby to në get ramp. something done. One-way smoke goes out. Flash over the top. 45 seconds left on that clock as Synopsy now starts to work his way around the edges. Tag from the HE, not quite Madden enough. Madden eliminim does të find his Synopsit. kill, and that baits him into Snapi Snappy tek who finds Seneri. another. Rigon A që ka 1v5. mbet Rigon looks I at the picture vetëm and wonders e why it po looks so vazhdon për në different to gap one they Rigon. thought up at the start of this A round. shohim deri në fund Once Rigonin. his last kill is hunting for it, will Eliminot go down Snapi. for his Në trouble. pritje dy lojtar But të at this tjerë point, të there is Ents. absolutely Fake everyone jam nga ready and Rigon. waiting. Është shumë Gets bukur a kjo shot. second, does Rigon. very well to take that away, but the AWP will be recovered. 15-12. Map point prej Ents. For the Bad News Eagles, there's a few players who can buy, but Juan Flatra and Seneri Një round larg fitores ekipa kundërshtare. Two players left on weaker weapons, as you said. A Galil and the Mac 10. They actually get an op. It's a glass cannon, but wasn't really expecting one to be in play, so that might even potentially catch Ents off guard. They have 3 chances to put an end to this one. This is not the position Bad News Eagles wanted to be left in, and a reminder, this is the lower bracket. Sampajas në hold për në Beasters. E në anën tjetër Gjex ka arritë të bëj bajnë AVP. Do e provoj prej rampës Genci. Asgjej killin. Nështë tek Snapi apo Madden që nuk po ndalen me lojë agresive. E shohim pozitat e kundërshtarëve në gap dhe në sandbags. All 5 players down the ramp, waiting out the early utility, seeing if anything's given to them, and the aggression is being called here. 3 lojtar tashmë të Ents. Snapi nuk ndalet. E gjen këtë eliminim. Madden në Gjex. Rigon me një trade. Vazhdon aty. Rigon në double kill. Snapi në të Senerin, më falni. Rigon në triple kill. 3 killa të Rigonit në këtë aksion. Doesn't want to give any information away. E tashmë probleme me internet. Kanë ngecur në mes të mapës Rigon. 50 seconds. That doesn't look good. There was definitely a little freeze. Çfarë po ndodh me serverat në It Gjermani? definitely was. I thought it might have been kind of hope being given up, but yeah, I think you're correct. It did look a little bit iffy. He looks like he's really struggling. No, he turned a little bit. I'm not too sure what he's up to. He really looks like he's struggling with 25 Ja, seconds. pa besush me kjo This çka po isn't a shohim sonte. tactical cutting noise. This is a something's gone wrong. I'm presuming, yeah. Do të do të rikthehet Oh, edhe yeah. një herë raundi. Yeah. Oh, yeah, he's... Mouse? Rigon si It mi looks pi like- it looks 5 like his shotat mouse e is gone and shoki he's trying to walk up the ramp apo with, Michel like, Shishet ease, right? Oh, në that's diskotek. unfortunate. It's unfortunate. It's well deserved for Ents. Ka fillu Thinks he's on the bomb site. me I think radhë he's trying to zidit put the me bomb krysh down, but he's fulja. nowhere near it. Kjo është e pabesueshme. 15-12. Something Ja, went do të wrong. kemi një Something restart went oh so të wrong, but you can't rundit. say that Ents didn't deserve the opportunity. They fought for that. They scrapped for that. They got it done. And they really did. On that second map especially, they scrapped to the death to stay alive, and they bought themselves their opportunity in this lower bracket. Respekt edhe për këtë dyshe komentatorët e ESL-it edhe për shtikerin mrapa këtij mjekroshit këtu. Apo si që themi në Shqipëri aty ke priza. Nuk na ka met asgjë tjetër veç me fol për shtikera e nuk po dihet a ka ndonjë restart të raundit apo jo, të presim edhe pak. Not really the time most of them were expecting to be going till there was a few technical issues today that amounted to maybe 4 hours. Yeah, it was a tough shift for everyone involved, but Ents get the job done. They keep their hopes of IEM Brazil alive. Plenty of underdogs running through the upper bracket as well, so plenty of opportunity there. There is still a game live right now. Big V Sprout is on the D stream,
So replace the C up the top with a D. Go ahead to that and give the boys support because that's still in its second map. So that one's going to be going really late. But I think that's about it from us, Dean. Yeah, that's all we've got for tonight. Unfortunately, I think there'll be more games tomorrow. We won't be back, but I think the A and the B stream will still be going with the rest of those upper bracket matchups. So definitely make sure you stick around and check out those matches tomorrow. Hit the follow on the main channel so you know when they go live again. As we said, there is still that one game going, so go ahead and swap on over. But that is all from us. Thank you for watching, and we'll see you again. GG, shikues të ndëruar, nuk ka rikthim të raundit. Respekte pa fund, servera e lidhje direkte të sakt. Këtu përfundon edhe rrugtimi për IEM Brazil 2023. Really making history. Absolutely phenomenal. And Ace is the champion of the Intel Extreme Masters World Finals. Storm's still not quite done. IMC is going to take this fight, though. 3 seconds left. Last 2 rounds of pressure's got to Pra vazhdon nesër në ora 3 gjys Monte Ends. BNE-ja disqualifikohet. Ju falenderoj nga zemra që ishit me ne. Natën e mirë për sonte. Shihemi në turnirin e radhës në Malt, ku do të mbahet CCT-ja e pastaj edhe rruga për në ESL Conference League me 28 shkurt. Natën e mirë nga Gjoci, shihemi herave tjera. Salut!